Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam kur ndodhesh në shtëpinë e tij, merresh dhe angazhohesh duke ndihmuar familjen e tij. Kur e pyetën Aisha radhiyallahu ta'ala anha dhe i thanë se çfarë bënte profeti Ali sallallahu alaihi wasallam kur ndodhesh në shtëpi, thotë Aisha radhiyallahu anha, ai ishte në shërbim të familjes së tij dhe largohesh prej nesh kur i vinte koha e namazit. Kurse në një transmetim tjetër, thotë Aisha radhiyallahu anha, thot a ishte si gjithë tjerët, i cili pastron të robën e ti, mil të delen e ti dhe shërbente, dhe i shërbente të vetës e ti. Kurse në një trasmetim tjë thot a isha radiallahu anha, se profeti Ali Saratu Sra ti, në shpinë e ti, meresh duke qep robën e ti, duke rrugulluar pra sandalen e ti, dhe bënte atë që ka bën gjdo njëri tjetër në shtëpi. Pra, kjo të regon atë dashurinë, dhe atë sjelljen shumë të përkryer të profetit Ali sallallahu alaihi wasallam në jetën bashkëshortore. Gjithashtu profeti Ali sallallahu alaihi wasallam sidomos në momentin kur kishte pa ose sjellje jo të hijshme kundrejt bashkëshortës, pra kur bashkëshortja e profetit Ali sallallahu alaihi wasallam bënte i veprim që nuk e kënaqte profetin, normalisht që profeti Ali sallallahu alaihi wasallam nuk sillesh i ashpër kundrejt tyre.